për të dhënë votën e tij, ai bashkë me bashkëshortën e tij Violeta me çkan arritëm në qendrën të votimit, siç ju paralajmëruam, do t'i transmetojmë live të gjithë kandidatët për kryeministër nga qendra ku ata janë të regjistruar për votim. Ndjekim pra bashkëpamjen dhe fund deklaratën e tij. Mirëmëngjes. Po dhe ja e kam Superman, se zërë në për nënë jeni. Në e nënë, gjithë që atër. Sërmës, nënë. Me shumë e nëherë, bajde, sukses, sukses. Po shkonë të ndinë? Bajde, shumë. Mëngjes. Hajde.